Nëse doni t'i jepni ngjyra dhe energji pushimeve me pesyje të kësaj vere, atëherë mos humbisni ofertat më të mira të këtij sezoni nga Vast Tour Operator. Aty ku deti dhe lumi takohen në mrekullinë e natyrës, Haidar Pasha Palace përmbush çdo përvojë me kënaqësinë, rehatin dhe dizajnin e mirë gërshetuar. Mos u mendoni më gjatë, kontaktoni tani në 069 70 13 131 në vas.pl ose në agjensinë tuaj të preferuar Vas Member. Haidar Pasha Palace në Alanya vjen ekskluzivisht nga Vas Tour Operator.